Krahnes është libri me poezi më i ri u sjell nga autoria Valdeta Dulahi, e cila në fakt këtë libër e ka sjell në dhjetorin e vitit kaluar, ende nuk ka promovim për shkak ndoshta edhe të situatës, por për çfarë bëhet fjalë, ku është inspiruar e kështu me radh. Flasim sot me vetë autoren të cilën e kemi në studio. Mirëmëngjes, mirëserdhet. Mirësejgjet, faleminderit. Faleminderit për të zgjim të bukur të mëngjesit. Është kreci edhe e jona që të zgjohemi me gjërat bukra si që janë librat. Dhe në veçanti, besoj se kur flasim për librat është një temë shumë e bukur që e shiojnë edhe shikuesit. Urime si fillim për librin. Faleminderit shumë. Dorin në fund, javën e fundit të dhjetorit 2021. Nuk ka qenë një vit, do me dhe për mua shumë frit dhënës, po përdor këtë fjallë. Por në fund, javë e fundit e dhjetorit, ja dole më duket. Ja dole, që të përbyllet bukur, ha? Po, të përbyllet pak më me vlerë, me diçka që ja ka vlerë, do me thënë, 2021. Pa diskutim. Këto janë besoj poezi të cilat i përkasin gjatë gjithë periudhës së pandemisë, kështu ta themi? Po, gjatë gjithë, po, edhe më përpara. Edhe më përpara, po. Si e bëre përzgjedhjen? Në fakt është libri im i parë, edhe pse shumica kur kam përdorë fjallën libri im i parë edhe kam marrë një habi, zdi pse kam mëndu që kam pas librat e tjera të botuara, por që janë gjithë poezit që janë munduar dhe me thënë ti mbledh, edhe ka pas një loj shoshitje dhe me thënë se cilat do jenë për botim dhe cilat nuk janë për botim. Jam nisur disa herë, do me thënë, për botim, por ajo hezitimi se si do të pritet, a ja vlenë, do me thënë, apo nuk ja vlenë. Njëherë të kaloj e disa na për disa dorë të tjera, njërës, do me thënë, që janë adekuat, që edhe ndo një nuk të bëjnë qefim, po të thënë, do me thënë, dëvërtet atë që duhet. Edhe kaloj, pastaj, konkurova me Shpim Botusë Sythë në Ministrin e Kulturës. Libri kaloi edhe kështu do me thënë erdi deri te botimi. Edhe pse pak me vënë se kemi vënu, por që ja kemi dalë. Mi afton që erdi libri. Si janë ato pritshmërit pasi që është libri i parë, si janë komentet e para? Nuk e kam prit kaq, do me thënë, kaq pozitive. E kam prit shumë siklet. Do shtapë se libri i parë nuk di nëse si është ndjesia në për librat e tjerë. Bënë, do me thënë, një loj përvoje me botimin e librave, po si ndjesi e parë nuk e kam pritë, e që kam pritë shumë me siklet, po e shofë që ka fjallë të mira, deri tani ka fjallë të mira. Nuk kam pa, do me thënë, një vëreqet ma dhe nga ato, do me thënë, që dve edhe në pykpyje që librin, jo. Kam pa, do me thënë, kritikat të mira, por është ende herë, do me thënë, për të folur, do me thënë, edhe për të lavdru veten. Jo, jo, është një realitet, sa do i hidhur për dikën mund të jetë, por është një realitet në fakt kjo. Ne ju njohim prej vitesh në fakt që keni marrë me shkrimet dhe prandaj kanë njerëzit atë bindjen se nuk është libri juaj i parë. Do me thënë se jeni marrë vazhdimisht me shkrimet. Po, është ndryshe, do me thënë, ti është poet e jashtë në për evenimente që ne organizojmë me organizatat ndryshme botuese, edhe në Facebook është diçka pasaj komplet tjetër kur ke një liber. Jema autore edhe është diçka që të bënd të kesh më shumë përgjithësi se sa ajo një poezi që mund të nxjerrësh në Facebook. Edhe pse tash Facebooku sikur na e ngrehat peshonin e librit ma shumë, por që është ndryshe. Libri është tjetër send edhe tjesh poete pastaj e Facebookut e Instagramit ose e organizimeve tjetër gjë është. Po, edhe ajo ka efekt nga njëri variant? Po, ka efekt. Nuk mundemi të themi që unë e njofë shumë poet që mund të mende nuk kanë botuar asë përkëthimet që i kanë përkëthyr, por asë poezit e veta dhe që janë shumë poet dhe me thënë shumë poet të mirë. Por që njifemi, do me thënë, mes nesh edhe është ajo ndjesia e, po theme, një poetit të mirëfilë, në cili heziton, do me thënë, të delë dheri të libri.
Unë vreja në fakt disa komente që u bën virale në rrjetet sociale për këto poetët e Facebookut dhe Instagramit, të cilët kanë shumë shares sa i përket veprave të tyre, dhe më duket se Iva Tiço për atë Elhaj Cufin i kishte thënë ti nuk je poet. Ishte e drejtë kjo apo një mendim të përgjithshëm plas? Tashmë është mirë, mua më pëlqen kur gjërat thuhen në sy, domethënë drejt për drejt ashtu si janë. Më duket sikur edhe poetët e Facebookut dhe Instagramit që janë bërë si këta në fushat të tjera, do me thënë, ata të veshjes e të tjera që vrapohet pas lajkeve, pas shikueshmëris, pas aja jo marveshja që kanë me Instagramin e me YouTube-en për bëklikime, për përfitime, kjo e ka prish, do me thënë. Por, ledzuesi mirë fillë që është mësuar me libri, arin të daloj edhe arin, do me thënë, të apëshoj atë pëshorem se cili është, do me thënë, në poeti mire dhe ku përket, do me thënë, Elhaj Cufi. Normal. Por, për sëri thash, ka shumë njerës të cilët e pëlqejnë, e klikojnë dhe e konsiderojnë poet. Sigurisht, ato të mitë gjitha. Si dhe që? Fatkecisht. Fatkecisht. E theksuam që publiku i mirë ditë vlerësoj. Kemi ne publik që ditë të vlerësoj një diçka të mirë dhe të bukur, apo jo? Kur përkëthem prapë edhe asaj botimit librit, kam mendu që, kur kam botuar librin, kam mendu që do t'jem veç një parpenda që t'i keme dhe t'flurdoj nga gëzimi, do me thënë. Por, kur shofish, do me thënë, njerës që një, dy, tre, që kanë ledzuar, do me thënë, poezite dhe arin të ta përpushin mirë poezine dhe fillon e stepesh, do me thënë, tani e kam parë që edhe ka ledzues të mirë, ledzues të cilët janë, do me thënë, tradicional, që janë ledzueshmëri të vazhdueshme. Edhe nuk mund të them që nuk kemi. Nuk kemi, do me thënë. Duke parë shoqërinë, do me thënë, si shoqëri, po flasë vetëm për shqiptarët e majshënisë, se nuk është se jemi një numër shumë i madhë. Edhe shkollimit e në dim, mund të abarazoj shkollimin me 94, Universitetin e Tetovës, të mos shkoj, do me thënë, më për para Universitetin e Prishtinës. Po them që kemi ledzues, kemi ledzues. Kemi një ledzues të mirë fillë, një ledzues me vlera. Tosha nuk është një shumë e madhe, por që në bas të asaj evoluimi që kemi evoluar me kohën, po themi është i knaqëm. Dhe ka përmirësime? Kemi filluar të duam librin, ha? Po, kemi filluar të duam librin. Viteve të fundit, ndoshta një Nobeli, të me thënë, Arbasi, këto lëvizje që filluan të bëj, të me thënë, edhe Nobeli si një shtëpi botuese, ka filluar, dhe me thënë, të qarkulloj libri. Më vjen mirë për këta, në fakt, kjo është një lajmë i mirë që mund të japim edhe për rinin. Tani, të flasim pak më shumë për librin ke bashkëpunuar me Vjollc Berishën dhe Besnik Mustafajnë, të cilët i përshëndesin, si ishte, me Vjollcën më njihesh, je mike, besoj. Po. Keni mike. Ka qenë gjithmonë ajo fjale e Vjollcës se të tabotojmë, të tabotojmë librin, hëmë lidhi poezit e tabotojmë. Edhe në fund, të me thënë, arritëm, të me thënë, të bëjmë si liber. E kisha të domosdoshme, të me thënë, me Vjollcën, sepse ishte, ka qenë në vazhdimësi ajo e cila më ka përkrahur, ka dhe në gjithmonë një mbështetje për mua, më në themë lirisht që ka qenë si një mali madhë, ku në gjithmonë një mbështetur, edhe nuk kam pas drojnë asë gjësë, kur kam ditë dhe me thënë që e kam pështete në asaj. Pastaj, bashkëpunimi Besnikun ka arë këshu rastësisht dhe me thënë, duke biseduar me një mikë të ti, edhe që unë i thoja, mjafton dhe që Vjollca për librin edhe një tjetër nuk do doja, dhe nëse do doja një njëri cili nuk më njefë dhe me thënë si Valdeta. Edhe për më thotë, për më propozon emrin e Besnikut, e duke i thonë unë që jo, ku shë amune që do të shkruaj Besniku, po pritha njerë të pysim, asta i shofi. Edhe i bën telefon Besnikut, edhe ajo përgjigja e Besniku mënyra se si ka thënë, ajo më ka pëlqyer shumë edhe më ka lënë, do me thënë, një loj rahatie që më tha, unë do t'i lexoj njërë poezit,
Nëse do t'ja vlejnë, do me thënë, atëherë do t'ullim edhe do bëjt diçka. Edhe nuk e, të dhe në të drejtu nuk e kam pritur, që do t'shkruaj, por që pas taj ajo shkrimi kër erdi, një shkrimi mirë nga Besniku, edhe më bëj qefi, edhe më dha një lloj rehatie që përderisa nuk më njeh as si emër, as poezit nuk ishte lexuar deri atëherë. Edhe kjo më dha domethënë një lloj rehatie edhe brenda. Ish një start i mirë kjo i bie. Po. Për të vazhduar. Jeni takuar me Besnikun kështu? Jo ende. Jo ende. Në katër sy jo ende. Kemi komunikuar vetëm. Po. Bashkarisht, por jo në katër sy. Po presim domethënë në promovimin e librit që do të bëjmë. Besoj në shkurtit filloj sepse kemi qenë pushim ne që jemi në arsim. Po. Edhe nuk kam dashur domethënë tu aprish njerëzve atë rehatinë e pushimit, prisa që të fillojmë domethënë me punë, edhe të bëjmë një promovim, edhe besoj do të jetë Besniku aty në promovim. Do besoj do jemi edhe ne që të shohim nga afër. Se si do shkojnë në fakt promovimet e librave janë gjëra shumë bukura kur flitet për poezinë, për edhe për tregime, edhe për romane, edhe për gjithçka sepse është në të mirën e gjithë shoqërisë. Po vreja, para se me fillu me intervistën, e ke ndarë në 4 pjesë, apo? Po. Pse? Dhe çfarë do me thënë një ka? Në pjesën e parë është apoteoz. Janë futur poezit që kanë të bëjnë me jetën, poezit që u kushtojnë do me thënë më shumë rrethanave në cilën ne kemi jetuar, për shembull, siç është poezia e Lenhidasve, që do të thotë ohrianëve të vjetër, jo atyre të sotme, prindi femër, edhe në zakonisht ata që kemi ballafaqimin me jetën. Pastaj me motivet tona, është një cikël në cilën thonë që është një cikël që më përket mua dhe më veçan mua këtë cikël, ku fut do me thënë ato të ponime tona të sharit, fut traditat tona, festat do me thënë, festat që ne her pas her e dimë dhe ti harojmë, duke përkrahur do me thënë Halloweenin, lloj-lloj festa që janë shumë moderne, po harojmë ditën e verës, harojmë këto festat, festën e Shëngjergjit, edhe të tjera. Pra, të motivet tona jam munduar, dhe me thënë, të jem të fut të stjell edhe fjalë të cilët ne në sharpo, edhe po logu në përgjithësi, dhe thënë që ne kemi të veçanta, her pasere i shof edhe fjalori, dhe me thënë, i shpjegues i Shqipes, nuk i ka. I dhe jam munduar të stjell këtë, dhe me thënë, këto pjesë të veçanta, të pjesës shqiptarëve të Maqedonisë, edhe ti fsjell në poezi, edhe i kam dhënë me motive tona. Shënjim është cikli që ka të bëj me poezit, me ciklin e poezive të dashurisë, edhe Toka e Dallëndyshëve që është e fundit, sepse kam shumë është figura e Dallëndyshës brenda në poezi, edhe jam munduar të a bëj një cikl veç, i kam dhënë, do me thënë, poezit e Dallëndyshës, me të vetëmin qëllim që të bëj një tokë në poezit e mija. Shumë e mbukur kja. Shumë, nuk e di. Një qerdhe. Po, një qerdhe. Realisht ka shumë fjalë të cilat i lëm prapa në kohë ndoshta ose nuk i përdorim shumë. Dhe ju poetët i mbani gjallë, kështu ta themi? I përdorni në për poezi, si që është dhe vetë titulli. Po, Kranes. Kranes. Edhe në Tetovë në përgjithësi, do me thënë, edhe në si malësor, po edhe po logu, po është, do me thënë, e përdor fjallën Kranes, po e përdorin e pahë. Po. Kranes. Kranes. Sot kishte Kranes të mija, që sa unë rita e, pes ka pas Kranes, se vetura duke ishim barë. Edhe nuk është brymë, mos e nga trojmë do me thënë me brymë, nuk është brima tjetër që, Kraneza është pak më fort se si brima. Por që edhe fjallë të tjera, do me thënë që ne në polog i përdorim edhe është mira ajo që të brezirit, mos ju vitë do me thënë tur për fjallët cilët janë do me thënë shqipe, janë të vendit, të një fshatje, po të një krahine, të një vendi, ti përdorim edhe të mundohemi, sigurisht jo atët dhe me thënë që janë me origin turke ose me origin slave, po që janë të mamë dhe me thënë tonat. Unë përdor fjallën, për shambull, nuk përdor fjallën binjak, unë përdor fjallën dynak, sepse ne në Malësie kemi fjallën dynak, edhe kemi një toponim, kemi që i dhe me gjuri dynak, edhe asë një nuk përdorin fjallën binjak, sepse fjallën binjak është me origin e huajt. Edhe duke pasur fjallën dynak, se do të përdorim dhe me thënë një fjallë tjetër, edhe shumë fjallë të tjera. Pra,
që të mundohemi të pasurojmë gjuhën tonë me më shumë fjalë, se edhe fjalori, edhe libra të me thënë pasurohen në këtë mënyrë, duke përdorur sa më shumë. Dhe kështu njoftohet edhe rinia, sepse sigurisht. Ndoshta nuk nga jeta pse është shumë dinamike, nuk kemi mundësi në fakt që të ulemi dhe të analizojmë ashtu siç duhet, më pas ndikojnë shumë këto huazime të cilat i përdorim në përditshmëri dhe lëm pas gjithë këto fjalë bukura të cilat i kemi. Po, veçanërisht huazimet. E shoh ka një lloj trazimi për të marrë gjithçka të huaj. Për të përdorur, ndoshta për të dukur më shumë intelektuale bëjnë, apo zip, pse i përdorin ato fjalë. Në fakt, kemi plot fjalë shqipe, unë vetë jam albanologe, edhe më besoni ka shumë fjalë, dhe me thënë të kështu të huja që janë, edhe që unë nuk e di kuptimin, dhe me thënë, dhe duhet të hynë fjalore dhe ta, sepse vetë nuk i përdori. Duke qenë fjalë shqipe, pse duhet të përdori dhe me thënë fjalë të huaj. Po, kur e kemi fjalët tona. Më pëlqeu pak më parë kur tha ne malësorët. Do me thënë, gjitha ka të bëj me pologun, sharin dhe malsin, hë? Fjallat të cilët përdore. Po, më shumë malsin. Më shumë malsin. Edhe e dona Aziri që e ka bëhë, do me thënë, kopertinën, ka punuar mirë, edhe se kam prit, do me thënë, që të bëhet kjo kopertin, i shkon shumë fjallës kraneze dhe i shkon shumë mënyrës sharit. Sepse tash me ngrohjen globale pak ka ndryshuar edhe stina atje në sharë, por mbaj mend fëmirin time, bora fillon të në tetore dhe mbaron të në maj, me thënë. Nuk ishe vjesht, shumë pak ishte vjesht, në shtator, që atër një periud e shkurtër, edhe s'kishte pranverë. Bora shkrije shumë vonë, kur shkrije bora më fillon të me një herë ajo vera, ose mund të themi kishte një lloj pranvere gjithkohësh, por nuk kishte verë, sepse nuk kishte ajo nxehtësia e që ishte në qytet. Gjithmonë është freskët atje. Edhe nëse do të jesh në Korik, do të patjetër të marrësh një xhamper me vete, sepse si dihet brenda ditës bëhet vjesht aty. Po, malësia në fakt është më bukur, edhe unë jam mbes malësie, nuk hezitoj ta them këtë dhe ndihem krenare për këtë gjë. Më vjen mirë, pra që kemi dy malësore. Po, dy malësore në studio. Sidoqoftë mund të recitojmë diçka për shikuesit, ndonjë poezi tënde që mund ta veçojmë? E mundet, po. Ndonjëherë unë pata rastin ta shfletoj pak, por dhe që pak të sjellim. Okej. Po përdor, po lexoj poezinë Bota e njësinë, ku është përdorur edhe fjala krahnes. Okej. Bota e njësinë. Aroma e çajit të nanës dhe ajo e kungullit të djegur dilte o gjakut. Mjegulla ngjitej lumit si udhëtari i humbur, për të na kthyer ne në hije. Moti keq si për herë, kur se kupton fillin dhe mbarimin e vjeshtës, dimri shpesh fillon të në vjesht dhe mbaron të në fund pranvere. Ishte bota jonë pra, bota e njësine, mal, bor, acar, krahnes, ne ishim të malit, lokja ashtu na patë thënë, kur po mblidhte mushmollën, që bakruar e fundit atë vit në kopsht, lindë ndo një kokër, hise për të tjerë si ne, që nuk vrapojmë pas diellit, e vinë gjitën pemve. Cicërimat e tyre në ngjallin zemrën, në botën tonë të malit, lokja sot është veç në muë, mushmollë nëna ka haruar të mbledh, hise ka mbetur bollë, për të tjerë si ne të malit që nuk vrapojmë pas diellit. Shumë e bukur. Ne të malit. Shumë e bukur me të vërtet. Edhe është përdorur vetëm te kjo poezi, apo? Vetëm te kjo poezi. Po e kam pas me qejf për shkak se nuk është se e përdorim ne. Në shof në përditshmëri e përdorim shpesh herë. Kranes, do me thënë, pak të shkruaj një hë. Po kur vjen puna pas e për të shkruar, nuk e kam vërejt, do me thënë, diku që e dëri tash, do me thënë, unë s'ma ka pas syri që është përdorur, do me thënë, fjalë krahnes në një poezje se diku. Pra ndaj më pëlqen të ta përdori. Po, edhe në veçantë të jetë titulli. Titull, po. Shumë e bukur me të vërtet. Unë do kemë rastin tani më gjatë vikendi që ta shfletoj edhe më shumë. Ta lexojmë pak të krejt dhe besoj se shumica duhet ta bëjmë pjesë të bibliotekës së tyre. Desha pak edhe, do me thënë të marrë, ka thënë diçka besniku sepse ajo është nga Shqipëria,
për ndonjë fjalë apo për dialektin i cili ndoshta është përdorur këtu? Po, e kam pas me droje fjallën e besnikut, se veçanisht për këtë pjesë, për këtë me motive tona, po që të trisht, do me dhënë, ka thënë fjallë të mirë. E ka, më ka thënë që kësil, do me dhënë, atë pjesë, atë tradicionalen, që e kemi, do me dhënë, e kësil shumë bukur në mënyrë moderne. Dhe kjo fjallë, për mua ka qenë shumë e madhe, do me dhënë, pjesa, edhe e thotë këtu brenda në shkrim. Që pjesën tradicionale që është të me thënë, e ke sjellë në mënyrë moderne. Shumë fjallë shumë e madhe për mua si mënyra se si e thot ai. Shumë, shumë. Sepse njef poezinë, e njef shkrimin, është një emër shumë i madhë. I njohur në gjithë Shqiptarinë dhe më vjen mirë që në fakt bashkëpunimi juaj i parë ka qenë me të dhe besoj se nuk do të ndalet, apo do vazhdoj edhe më tutje. Pa tjetër, pa. Më pëlqen njerëzit të cilët nuk hezitojnë, dhe me thënë, të ti thonë edhe kritika, që aty në sy, dhe me thënë. E shumë më mirë, edhe vetë, dhe me thënë, më mirë zhjullohesh si poet, si shkrimtar. I shef, dhe me thënë, ato të metat, kur ti thonë vërtet në sy, ata njerëzit të cilët duan, vërtet të mirën edhe duan poezin, kur ta thonë drejt, heq, do me thënë, ato të metat që ke, se sa njërës të cilët, do me thënë, po, shumë e mirë, është vjeqët bjën pas shpine dhe kur të shafisht ti, nuk e bëkur gjëtë tjetë përveç se një përshesht të madhë, edhe pasaj, ata që do të aledzojnë, do të uvi keqë që e kequ letrën zararë, kequ një dru të tërë, do me thënë, kotë që për të broçkula që janë kotë, do me thënë. Edhe, prandaj, do të vazhdoj, do me thënë, bashkëpunimi me Vjollcën edhe me Besnikun për herë. Për shkak të këtë fjalëve, që nuk, edhe shkrimet kur do t'i lexojnë, do me thënë, lexuesit do të shohin, nuk kanë bërë shkrimet që të më hipin në hanë. Janë shkrime normale, do me thënë, thonë atë që është, do me thënë. Aty ku është poezia është mirë, edhe aty ku është dobët të i tregojnë edhe dobësit që i ka poezia. Edhe kjo është mira e shkrimeve. Kjo është e mira, në veçantin fakte dhe poetëve ose autorëve të cilët janë me këmbët në tokë, sepse shumica ndoshta edhe e mendojnë vetën shumë duke botuar në fakt një diçka dhe mendojnë se ato janë me vlera, janë të mdhenjë, por mendojnë se jo vetëm në poezi ose në letërsi, por duhet çdo herë të eci me këmbët në tokë, sepse na bën njerëz të mdhenjë. Sigurisht, po, fjalë shumë e mirë, shumë e vënd e ke thënë. Veçanërisht viteve të fundit e shoh shumë një vrapim pas botimit librave, një vrapim pas gjërave të cilët besoj një artist nuk duhet të vrapoj. Koha e tregon, vepra e tregon. Nëse të vrapojmë pas e saj që është voluminoze dhe pa do me thënë se qëfar, pa ju hudhur njerë sytë se qëfar në të vërtet kemi botuar. Unë kam poezi që jam botuar me muaj të tërë, me vitet të tëra edhe tek pastaj ka ardëri të libri. Duhet njerë një pushim, një fjetje madhe e shkrimeve, tek pastaj pas një kohë të trazohen edhe të shifen. Êshtë më mirë dhe është më cilësore. A diskutim, edhe unë shdojrë kam një moto të shkëm në shpecin e breshkës, nga dalë, por sigurt. Se sa të shpetojmë që si lepuri. Si do qoftë, në fakt, do doja tani të marrë një... Në fakt, të më nënshkrua një libri, sepse unë e kam këtë zakon në studio kur vinë musafirat. Faleminderit. Dhe i vëndojmë në studion tonë që tash më shë madhe, ti ke qenë edhe tek studiot e tjera. Në fakt, që e kemi patur? Po, edhe më vjen mirë, ju përuroj për këtë studio të mirë që e keni bërë. Bitë të dhe që është shumë e ngrotë. Është shumë e ngrotë. Shumë e ngrotë, po ju të më shikuzve që është shumë e ngrotë që kur do të vini, nuk do të keni problemin e eftotit, sepse zakon i studiot në Maqedoni jam përgjësi, veçanë kur shkonë në stinën e dimrit, është që të meri madhë që me zi folin nga jo që ketë eftotë. Po, është shumë nxehtë. Është kështu, është ambientin nxehtë, pastaj edhe dritat kur ajo shpëtimi dritave bën shumë nxehtë. Pra, është një ambient shumë komod, edhe do t'ju uroj. Shumë suksese, gjitha të mirat, me më shumë emisione, veçanërisht për rëndësinë që jep një librit. E di që kam qenë unë edhe në njëherë tjetër në Tetov kur keni qenë. Por kam pa edhe misionet të tjera që kanë qenë të tjerë, dhe me thënë, njerës të librit, edhe më bëjë qefi që jepë një shumë rëndësit, dhe thënë, librit. Jaleni gjithmonë një këndë librit njerë në muaj, se njerë në dy muaj. Dhe kjo është shumë e mirë për rëndësin, dhe me thënë,
ju tregon edhe juve, do me thënë, se sa e doni librin dhe sa e doni njerëzit e librit. Pa tjetër, e kemi, unë e konsideroj si obligim. Konsideroj obligim që të flas për librin dhe në veçanti të edukojmë rinin sa më shumë që të lexojnë libra, sepse është në të mirën e tyre. Dhe e ardhmja është më e sigurt. Rani është një heshtje, një qetësi, por nuk desha që të të pengoj deri sa shkruar. Faleminderit. Është ata 28 sot, besoj. Po, 28 janë. Po. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne zakonisht i vendojmë këto librat më të ri dhe më pas bëhen pjesë e pandashme bibliotekës tonë të vogël, të cilën e kemi në studio. Faleminderit shumë edhe një herë Valdeta, ish kënaqësi që ishe pjesë e programit dhe na dhe ekskluzivitetin për të folur në lidhje me librin tënd të parë. Shpresoj që nuk do ndalesh këtu. Shumë suksese. Për fund ke ndonjë mesazh për gjithë rinin ose shikuesit? Faleminderit juve që më dha, domethënë, kohë për të promovuar librin tim edhe këtu në emisionin tuaj. Më shumë libra, më shumë lexim, edhe shkrimi pastaj vjen kur vjen leximi. Njëherë lexim, pa pastaj shkrim. Pastaj shkrim. Faleminderit shumë, shumë sukses e shkrimit. Faleminderit ty, ishte kënaqësi edhe për mua dhe një nder shumë i madh. Faleminderit. Atëherë pra të dashur me të rishikues, këtu është përmbyllja e intervistës për ditën e sotme që ishim me Valdeta Dulajn, e cila solli librin e saj të parë Krahnes, që e komentuam së bashku dhe gjithë ju, të cilët keni fakt dëshirë për ta patur pjesë të bibliotekës tuaj këtë libër, mund të komunikoni me Valdetan dhe ta keni pjesë të bibliotekës tuaj. Vijojmë tani me blogun muzikor, mos u largoni nga ekrani, pas pak sjellim një kronik nga sporti ku kolegu Shaban Sinani ka intervistuar skiatorin Dardan Deari.